Besimtarët e krishterë në gjithë vendin kanë festuar sot ditën e krishtlindjes, e cila festohet çdo vit më 25 ditor, pikërisht ditën kur besohet se lindi Jezu Krishti. Edhe në Durrës, besimtarë të shumë të krishterë ju drejtuan kishave të qytetit për të festuar krishtlindjen. Përfaqësues të pushtetit vendor, deputet, si dhe përfaqësues të partive politike në Durrës, kryen vizita në kishat e qytetit duke uruar besimtarët e krishterë në këtë ditë të veçantë për ta. Roland Çelilaj, prefekti qarku Durrës, dhe Osman Stafa, kreu i degës së Partisë Demokratike në Durrës, nga kisha e Apostull Pavlit dhe Shënastit, dhan këtë mesazh urimin për besimtarët e krishterë. Lejoni të përshëndes jo vetëm besimtarët e krishterë, por gjithë komunitetin e qarku Durrësit, gëzuar krishtlindjet, një vit i mbar, një vit me paqe, me lumturinë familje, me suksese kudo në gjitha fushat e jetës. Me këtë rast tu e shfrytëzuar edhe intervistën që më njëri, i roj dhe gëzuar dhe vitin e ri. Paqen vetëm festa. Kjo është një ditë e gëzuar për gjithë shqiptarët, veçanërisht për besimtarët e krishterë, të cilët i gëzohen lindjes së të shejtit të tyre, të Jezu Krishtit. I uroj gjithë besimtarët e Durrësit, të gjithë besimtarët shqiptar, veçanërisht të krishterët, ta gëzojnë edhe uroj që kjo harmoni fetare të vazhdojë brez pas brezi. Krishtlindjet janë festuar në shekuj nga popuj të ndryshëm dhe kora të ndryshme, duke u cilësuar ndër festat më të rëndësishme të besimit të krishterë. Pas viteve 90 edhe në Shqipëri kjo fest është kthyer në traditë dhe festohet nga të gjithë besimtarët e krishterë.